Një 25 vjeqara në prangat e policisë shkodrës falë reagimit të shpejtë të kësajt fundit dhe sinjalizimit të qytetarve. Petrit Isai kishtë qëlluar me breshëri automatiku në ajer në lagjën guerrile ku jetonte, duke kryuar frik dhe panik të këfshinjët. Këto të fundit ka njëftuar policinë e cila ka ndërhyr duke bërë neutralizimin dhe arrestimin e këti shtetasi, se dhe sekwestrimin e armës së zjarit, një kalashnikov. Sa po ka parë policinë mësot se i rjufi dhe mishka të nduar të dhe në këtë tentativ plagos duke thyrë këmbën. Betën të paqartë arsyë që e kanë quar të rion të qëllojë armë zjarë në ajer, por burimet policore thonë se i ka qëndën efektin e pies. 25 vjeqari u dërgua në komisariatin e shkodrës, dërsa materialet në ngarkim të ti u referuan prokurorisë e rrëthi gjysor për veprat penale, prishe e qëtsis publike, bajtje pale e dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese dhe imunicionit, parashikuar nga nene 274 dhe 278 të kodit penal.